Thash, o bre Dan, thash Ramadan Oga, i kom thonë, thash po zotin bre, thash shka u ba, thash s'e di qa. U çojsha në gjysë natës se unë sha, ej more Allah, more Zot. Në Këllicë në mort veç dhe të më vjen edhe herë gjallë të sheh Kosovën e të na sheh. Ai shkon dekun e lotën gjysë natës, ishalla më vjen në Këllicë, veç vjen gjallë. Tha nënë se kon ka luftu unë e marr pensionin e tina, tash të të Kosovës të UÇK-së. Thash ej more Faten me orti me po Kosovën, çmaru shpia të reja qysh. Oni kanadezi pi drunët ju ka ra dyve. Dekun djolin vem çika ty nxjerr prej kerrit 27 metra i kish pas gjo çika ty ty nxjerr dy t'ju ndek. Ju gjakahakta duhet me shti bashkë një vend dhe s'duhet me do me dit ju çfarë rrëzojnë ta dy. Atë për qofi. Unë e ty e firmua. Valla, o, zoj, zoj, po të veka ira. Qysh je? A je mirë? Po çfarë zoj? Pasha zote zoj. Qysh je? A je mirë? A u let? A jeni mirë? A, centrala, po. posta. Në gjithë. Të gjyshe tona, po, veç me telefon në ndërë. Qysh bre gjyshe ashtë? Valla, rri një herë, po shë. Tu i më ka Dorontina, Lemçit. Po, Lemçit. A jeni mirë? Krejt. A pa lodhni, a ç'pa kaloni? U knaqëm. Ani u knaqëm, zgat zot kësi moti. Si kësi moti. Po, valla, u knaqëm, po një njerëz, tri njerëz, të mirë, njerëz po. dashtën, pozitiva, u knaqa. Ani mirë. Jo, mirë? Mirë, krejt. Familja? Mirë, mirë. Me shëndet vetë? Me shëndet pak ma, pak ma lehtë, po ça me bo, do vjetë në shku edhe. Pasha zote ma e drejtë se one, hajtë motem. Do vjetë në shku, sa i rrumbullaksove? 72 me 14 shkurt e kam. Hajde, ishalla 100. Ishalla, faleminderit. 72 me 14 shkurt e kam pas ditëlindjen. Ditën e dashurorëve e kam ditëlindjen. Oh, ditën e dashurorëve. A e ke gjetë fatin e jetës me qatë datë? Fatin e jetës. Jo, me çfarë më kanë dhënë sa të reja, s'kam ditë ku më kanë dhënë. Po, hajde se pas këm shumë çka për me fol veç ulem dikun. A të hi mrena, po? Jes, po himi mrena, po rrimi qëto në Jo, në frymi, jo. Ja, që tash largohet fryma. Tash, që që të ulem balkon, s'po du me hin heq mrena. Hina mrena, ndash. Ja, heq. Hajde në pushimore, Hajde në pushimore, qërë ja u senet krejt në vi. 72 vjet. Qysh janë konë këto 72 vjet për juve? Valla, he, de... Atleta, trona... De dikon mirë, ma mirë, s'ka pos qysh. Po pak ma vonë, shumë ranë e shumë shtirë e kom pas. Hmm. Se më ka dek djali. Po, faleminderit. Me një çikë të Obiliqit, i bajke letrat. Hmm. Herën e mromë, kur më thirri, tha i nëmë, tha që me që çikë, shposën në Venera e çika, tha jem t'i bon letrat. Tha shu Faten e ka posën djali, që këtë Faten e kom për të je kohë. Faleminderit. Thash Faten, thash, Ma fort pak zënë, thash që pe merë për nunë, se thash se për letra. A, bre, nëmë të gjithë e shëmite pa martu, me se si e se ko që ka bëllë. A di për ma ban, thash je, thash unë ma qef pa kanë se që ky i dyti djallë që anina, ky u martu e gjithë një qika i madhi, a i pori, a i pa martu. S'dej ke më martu, ke dej t'i baj kushtë, dej s'martuna. Edhe Thirri herën e mromë, tha nëmë se kon ka luftu unë e marr pensionin e tina, tash të të Kosovës të UÇK-së. Dhe tha nëmë, tha, ma do me ardhë me po Kosovën, a ndërto hiq për luftë. Tha shemër e Faten me orti me po Kosovën, shmaru shpia të reja, qysh, ma mirë se për pora, bo. Jo, në dy javë i bona letrat e erdha, veç a di pa të veti. Aja nata Bajramit vogël, na dolëm krejt në përkeshi, sa dhe se krejt akunet e mi janë gjashtë vllaznit. Dolëm në përkeshi o enë, me ase në fshan, aj nëna soj i kështë pasan Faten merre Venerën e hajde, se këmë zi hollov, hoj në hollov. Ka thani, Ismet e Seli, e ka mo qikën e u shku. Ka ne, kanë hangër, kanë pis, pjas gati ma ne, naj, edhe ju ndolë, tha dola në terasë, thash edhe amor, e shkun në semaforat por, Djali u nal më dheza e drita verë që duhet ta demonol, me dhezë drita verë u nal shtë me kerr. Oni kanadezi pi drunët ju ka ra dyve. Dekun djalin vem çika të nxjerr prej kerrit 27 metra i kish pas gjo çika të nxjerr dy të ndek. E kanë pru tani ju gjakahakta duhet me shti bashkë një vend dhe s'duhet me do me dit ju çfarë rrëzojnë ta dy që dini hoxha. Krejt shqiptarët që në shku e kanë po, e kanë pasi e kanë pru në ka, pra tani baba i vetë dole e murë atje qikën, e shtimit të vetë, në ashtë në djallin ka. I qaj djallë, mi ka këput se unë në dëkët i kësha në zanë zejt hava. Mi ka shti në dhej kamët. Qaj di, ma të parin e kum pas. Inshallah të në zotin, ma se këtë jetë si një ko bashkë. Po, inshallah në botën tjetër. Inshallah, inshallah në tjetrën knaqëm, se lanë këta shkaj, se më s'ke kur. Po, nona tona shqiptare i jenë provu gjithqysh. Po, gjithqysh. Edhe ma të forta nuk po, po. Edhe, edhe në luftë, sa i myte, sa gjithkush, po, gjithkush pe kon atë veten, se mm. edhe plot hale pa myten. Mu pas myti që është në luftë pak ma ndrysh. Po, po. Po kështu kur e ke ditë që ta ka marrë të gatshëm? Unë jem konë në Gjermani, unë s'e kom përjetu luftën, hiç as di qysh u konë lufta, ah, se jem po. konë në Gjermani. Na i morëm, qaj i madhi edhe ky qky i vogli si jam me të gjeti, jem konë ka dhe qikën, se tre djem e qikë i kom pas. Po. E ky që ky i dyti edhe unë jena konë në Gjermani edhe burri, burri më të ju konë atje tani na, na mora neve. Po, Unë s'po du me të vetë që shendi se po... Lufta ne i morëm na, i morëm po ati e negativ më kthy e iki dul në mm. Kanadë. E këta dy m'i kthyn, këta dy tjertë, ata iki dul në Kanadë. E që atje, shko mirë, tha shesëm s'me la me shku atje me kthy edhe ata në shpi. Po, s'e din njeri. Edhe përkundër që e ke hup djalin moshën ma të mirën, në ftyrën tone e shoh një Një dritë ashtu. Ishalla, ishalla. Ju lumë, ndoshti Zoti ta jep edhe sabrin. Po, po, mos me kon, me ta sabrin të ranuesh. Po, po, dolin met. Po. Dolin met, krejt. Po ta qenë, thujnë, Zoti gajreti një herë. A të mona je shpresa që ki në botën tjetër me kon me të? Vallohi, gjitha, ma tje shë si që krejt kisha me shku ma shpejt, vetë me veti fëlis, si po ta lëjtë vetë me veti. Thamë qashtu me nëj, po, ato Zoti e di që shënë, a di, a s'e dim kërkush. Jo. S'e dim kërkush, po me nej si e shëh, kush mm. Jena konë qatë shpinë që atje, sa një e maru më trollë të unë kanë shpinë. Mm. Kur burri më thirri, na që të kallëzova këtë dita Bajramit vogël, atje nata Bajramit vogël. E na dolëm na përkeshi krejt, e fol, zër hera mroma, dhe me fole, me keshe, me ade e jemja. Mm. Fole keshe, fole kesh, tha vallahi ke keshe, ke fol bile një kunata jem, ja tha se ja ke shku hujnë. Tha s'di bre mo fol ke mo kesh ke. Unë asoj, pa dit në sen, djali më kish pas mytë, unë pa dit sen, asaj asën. Edhe unë me qëtërejnë e dytë, ju më ka në shpi me, me atë tjetrin. Se këta tani ku marrë mësim ka dek djali që ta që jam në nësën, në nënën e këtij Fatonit. E thash, Që atë e këqyrshem një farë filmi, u ka zodi, as di që që shokon një farë filmi, Kassandra, as di që shokon një farë filmi, shumë e këqyrshem. Edhe unë të këqyrë, ai e ka pos qike djali. Të mëdhaj që ka pos, tha nënë, tha valla, e s'pa t'ljonë që ta thmi mi këqyrë, tha shë për gjitha, që ta, që ta shinë za gjumi, tha shë hajtë se për këqyrë, ma din, e la pi marrë thmin pi qej me ro, tha të këqyrë e shlirë. I kapi thmin, aja hinin në sobë, se dhe, aja shpia u ka me tri dhe, me si që ato hinin në sobë me thmi, unë e të e këqyrë filmin që të, tel, aj, tavalinja që të telefonin që të zërë telefoni jem. Mm. E rreu ke burri jem prej Gjermanie. A çka je ti boj, gro? Thash, hajde, shoh, çfarë zani o ke kështu, që kom the çka je ti boj, gro? Thash, valloj, thash, që të të nej, thash, Këqyrë televizion, s'ku gjithë, thash, pse, çka u bo? Tha, kush që atë? Thash, ja viqëne, pse, ku a gërë, thash, ini shtini thmina nenaj me ro. Tha, qushka, tha, që, që telefon dhe, o, po, zëtë, mbre shka u bo, o, po, sa do, mbre shka u bo, në gjithë të nëzonë, se Ku shkaj menja? Dishka, në, më shkaj menja të këta djemë këtu, thash, na i ndeshë. Hiq të aj, që s'po më shkaj menja të Fatoni atje në Kanadë. Tu e prit me qef. Hiq unë e taj, hiq mm. tak. Të këta dy, thash, kanë dhënë dhe, dolën me kerra, dhe të kësham dolën, thash, na i konë me kerr, kanë dhënë ndeshje, o, por, zëtë e mbrejnë my djemë, ta shka u bo në ndeshje, shka, shka për di shka ko, po shka së në zonin për të në gjë, ku gjë s'ko, hiq, shkë që e donit, ku natën Ramadani qaj, mm. na ishëm këtu, e, të vish me dolën fill atë, mi e qu, shky. Edhe, tha, dhe të fëllë me më, që e telefoni. Hina dan tash po thirr Mani, Rrahmani e ka në burrë me Mani, thënë tonë dhe tonë Mani. Po thirr diçka Mani, u çua i bref, se kem plot gra, gratë e krejt në sallon, u çu dol. Edhe ja nisi pi kallzën, e kaj pe mi, e për pora në nga mastina, nga mastina, a dhe të, të një që pa thet. Thash o bre Dan, thash Ramadan Oga, i kom thënë, thash po zëtë bre, thash ka, thash se diqa. Tha valloj, ku gjë Fatoni pak, pas ka bon ndeshje, vish pak, tha ka ka vrau. Thash je Fatoni ka ka dek, se më sëj ka ka vrau. Tha valloj, të kisha kallzu, po nuk u dek, po vish u vrau. Aj, më së më kallzu mu. Ku, ku, thash për mu që më pas ka gjetë. Thash se valloj, e dek. Thash, mos më kallzoni. Dek të jena një dit pa ardhë xhenaze s'më kanë kallzu. Vishin burrat, gratë kënej burrat që kishin atje në shpi t'kunatit, burrat një plot. Pi tham asaj kunatës tem të mos, oj qa me shka u ba, mori gjithë ky njeri që pa vjen, tash se... Aja, bet ma peropi. Qëtu një farë Idriz Beconi ka pas bon ndeshje, plak, e krejt shkojshëm që ka bon ndeshje. Tha ti, tha Idriz Beconi, ko ka krejt jena shku, tha dhe plako, ko je për djallë të ri që zvin, se ka bon ndeshje. Ma përhupi. Men jem shkejke, po ti qysh ma përhupi. Edhe s'ke dasht me Edhe konë qashtu. s'm shkejke zemra me konë qashtu, edhe ma përhupi. Thash vallahi, thash s'di, thash unë qështu gratë së vishin, jav heqin mafesa, dilshin në hajat atë pa hi, jav heqin ose dhe nëna vetë, po heqin mafesa që janë dek, vish kujtën që vish ka bon ndeshje. U qejsha në gjysë natës se unë sha, hej mëra Allah, mëra Zot. Në këllicë në mort, veç dhe të më vje dhe herë gjallë të sheh Kosovën e të na sheh. Këllicë në mort, veç dhe të vje i gjallë. Ai shkon dekun e lotën gjysë natës, inshallah më vjen në këllicë, veç vje gjallë. Ke emocionu. Po, bre valloj, po s'pa të vjë hiq anej me, me hi, Jo, po, jo. po knaq zemrët. Edhe ty Zoti të knaqt. Po hina Allah. E Zoti e pash mëshiru. Inshallah, inshallah. Allahu e. E inshallah e kujtoni veç për mirë. Inshallah. Se për nonën mos e provo as edhe një nonë. Allah mos edhe kanë të provesh që ja gajretin. Se shumë rëndësi e madhe. Shumë rëndësi. Inshallah Allahu ja që gajretin që Unë po du me ta bo veç edhe një pyetje për fund. Hajtë se na rëkom krejt tjetër. Jo, s'ka dert. Pa, po më vje kështu keqe, nuk është... Po, je qashtu është. Po di as nështë edhe çka me të thonë. Është të kënau zemra se ka ke kush inshallah, a je martune? Po. E inshallah fëmija ki. Po. Ani inshallah të rrit Zoti fëmijën, e ta ruan Zoti burrin e vet inshallah. Inshallah. Tana të mira në trup tonin janë. Amin inshallah dhe juve. Unë veç po du me ta bo një pyetje për fund, qysh ke arrit me marrë vete, me çka e ke ngushllu, qysh i ke tha vetes, ec përpara, se kështë po shihesh që je një zoj, sikur të kishe pas jetën krejt drejt. A në fakt që pas ke pas, Jalla, hiç se kom pas. qysh ke arrit me, me mirë kom kështu. pas, mirë kështu, po. Idhnime dhe se po të binë. Po të Zoti i sprovon njerëzit e mirë. A thou. Edhe ta ka bo venin atje djali. E inshallah më rezat, veç e shë, kur shkoj në herë. Shumë e kom pas djallë që s'ka pas kërkon. I madhi, Për aty një që ata që që më ka dejtë. I madhi. I madhi, ma i pari u kom. Gëzimi po. Po, e, ma i pari gëzimi në unë qaju. Tani, di që shumë me ta e shumë, krejt, krejt, 33 vjen, ako aj me tëkën me krejt, tani doli jashtë, tani dhe ke pa i bo kushtet mirë, se kishëm atëherë fort kushtet. Pa i bo smartëna, pa pëde, mm. qashtë, dhja jashtë. Se s'po moj pa, pa të pyet, kur e thirr këtë Fatonin e vogël, a të plotëson krejt, si me thirr Fatonin e madh. Ja, fillë më shkën për Faton, më shkën me një. Faton e gëzofsh emrin. Fatoni, Fatoni i vogël. A i ka ngjo Fatonit? Krejt. Krejt, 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 krejt si hoxha i vet. Inshallah ti e ki jetën e gjatë të Inshallah ti je me jetë gjatë. Edhe ngo gjyshen e gëzoje gjyshen. Po. Se e pas këtë gjyshen për Maroko. Po ndoke po ta marrë gjyshen me veti krejt. O Faten, po do më morë kja qika me shkune. Po, po ta marrë gjyshen. Une, Verre. Une, e ko momin e vet merre. Po, a? Verre. Edhe une, edhe une e kam një gjyshe Drenicë. Po menej Drenas kom doj e në tanon. Po, po, e ko e tjeti? Jam, ne me Istogut. O, Istogut. Dojt i kam Drenicë. Po. Mis Drenicë, Drenicok. Drenica. Me Drenicë nuk o? S'ko hiq. Po, vallahi. Veç kush t'ja ka inati? E, kush ja ka inati, a i fyll në sen, po Drenica, Drenicë. Drenica linë veç trima. E, veç trima. Edhe trimnesha. Edhe trimnesha. E non burrnesha, si kjo. Zoti ta dhashtë shneten e jetën e gjatë e u knaq me nipa, mesa, me krejt shpinë. Shumë falemderit, shumë falemderit. Falemderit e dashur, shumë edhe prej teje, që e ndove kohën. Po, diqysh si në malë, për si, si në mrena. Shumë mirë, vallaj, u knaqe. Na i qaja, na i kofa, O, na i na ik prej banesa, u knaqe, na po dojmë që shtë jashtë.